5 euro ose 700 lek do të paguaj duke nisur nga shtatori çdo makinë 4+1 që udhëton në rrugën e kombit, Durrës Kukës Morin. E njëta vlerë do tjetë edhe për mjetet që bëjnë vajtje ardhje segmentin që lidhë Shqipërinë me Kosovën. Ndërsa për furgonët, autobuzët dhe kamionët, pritet të ketë tarifa edhe më të larta. Kompanit që kanë shfaqur interes për marrjen me koncension të rrugës Milot Morin, kanë dorëzuar dokumentacionin pranë Ministrisë së Transporteve që në mars të këtij viti. Ofertat e 4 kompanive për koncensionin e rrugës së kombit pritet të vlerësohen me 15 shtator nga Ministria e Transporteve. Menjëherë pas vlerësimit dhe shpalljes së kompanisë fituese, parashikohet të nisë aplikimi i pagesës përkatëse për çdo automjet. Por që në momentin e diskutimit të pagesës, shoferët e furgonëve dhe autobusëve të linjës, veçanërisht asaj Kukës-Tiranë, që e bën çdo ditë këtë rrugë, kanë shfaqur ankesa lidhur me shumën e përcaktuar. Koncensioni i rrugës parashikohet të jetë nga 25 deri në 35 vjet. Kompania fituese ngarkohet edhe me ndërtimin e infrastrukturës hyrëse në Milot dhe Morin, po kështu edhe me hyrjedaljet e tjera të autostradës.